Kalojmë linjën drejt për drejt te konferenca për shtyp, zonja Sargita Maltezi, e cila flet së bashku me avokatët e saj. Kemi një prezantim me PowerPoint, cilën ju mund ta ndiqni nëpërmjet ekranit. Çështja filloi nëpërmjet diktatit politik. Taulan Balla në 1 dhjetor të 2020-s bërë një kalzim penal, i cili në fakt shumë shpejt u kuptua që ishte një kalzim i rrem, në të cilën ngrinte disa pretendime që pastaj spaki i përktheu të gjitha në pretendime të vetat. Pretendimi i parë ishte se pronarët janë shpronësuar në kohën e Italisë, pasi toka u është kompensuar për u është marrë për interesa publike dhe u është kompensuar me para. Për këdo në bot, vlen parimi që ligji njihet. Pra nuk mund të dalë dikush dhe tot nuk e njoha ligjin, nuk është pretendim. Nëse ke shkelur ligjin, qoftë edhe nga padia, që të ngarkon në përgjegjësi penale. Ky është kallëzimi i rrem, Taulan Balla duhet ishte sot në bangën e të akuzuarve me përgjegjësi penale për kallëzim të rrem. Kjo nuk ka ndodhur, ndonë se fletore zyrtare, të cilat kanë botuar ligjet e kohës, provojnë që toka ka qënë e rekuizuar, pra përjashtojnë kategorikisht një status tjetër atë të shpronësimit. Këto fletore zyrtare i ka edhe SPAK, sigurisht, sepse janë akte të botuara, por ndonë se këto janë kërkuar dhe janë, domethënë, është bërë një kallëzim për kallëzim të rrem për Taulan Ballën në fund të gushtit, fillim shtatorit 2023, ku janë ofruar SPAK një sër dokumentash të cilat përmenden në këtë prezantim. SPAK nuk e ka marrë Taulan Ballën për kallëzim për këtë vepër penale. Jo vetëm kaq, nëse mund kalojmë te slajdi tjetër. Në çdo moment kur Edi Rama ka bërë një presion publik, përveç atyre që ka bërë pas kuintave, ndaj SPAK për marrjen të pandehur të Sali Berishës apo familjes së tij, siç mund shikohen radha e veprimeve procedurale të radhitura anash, SPAK ka intensifikuar veprimet e tij e saj procedurale. Nëse mund ta luani pak. Në rast ka i detyrim që te i kalon shtetasin e ndaluar familjarisht të rrisit dhe bashkura. Duhet e hejti Shqipëris për gurë nga qafa. Duhet e ndarë. Ka bas, s'ka bas. Jemi vetë përbajtur dhe i ku tani nuk man më për balë kësa i taljet madhe, durimi yn po sofet zonja dhe dëtërinjë të SPAK-ut zgjohuni, po delegjitimohet SPAK-u dhe i gjithë sistemi i drejtësisë. Po, nëse mund të kalojmë te tjetri. SPAK-u në këtë rast? Jo, të ka, po. Një nga pretendimet e tjera të ngritura në kallëzimin e Taulan Ballës dhe të inkorporuara në pretendimet e SPAK, po jo vetëm, më kryesorja, të inkorporuar në vendimin 112 të datës 20/10/2023, që i caktoi masën arrest me burg ja marrë Maltezit, dhe masat të tjera të kufizimit të lirisë Sali Berishës, ishte pretendimi se Sali Berisha ka ndryshuar destinacionin në zonë sportive. Kjo që shikoni është vendimi i Këshillit Teknik të KRT-s Bashkisë Tiranë, e përbërë tërsisht nga 10 drejtorë të besuar të Edi Ramës, të cilët në 12/5/2006 ndryshuan destinacionin e një pjesë të zonës pa kërkesë të pronarëve, dhe në një kohë kur pronarët nuk kishin asnjë kontratë zhvillimi me ndonjë kompani ndërtime. Pra, është bërë nga Bashkia Tiranë për arsye të tjera. Më pas, mund të kalojmë, një muaj më pas, KRT-ja e Bashkisë Tiranë miratoi ndryshimin e destinacionit dhe këtë gjë e firmon si Edi Rama. Të njëjtin vendim, së bashku me disa vendime të tjera për ndryshimin e destinacionit, KRTRSH e ka kaluar 6 muaj më pas, pas kalimit të gjithë problematikës me zogun e zi dhe anësimit radhitjes së gjykatës kushtetuese me Bashkinë e Tiranës dhe kompetencat e KRTS së Tiranës, KRTS të bashkive në raport me KRTRSH qendrore. Në 2008, slajdi tjetër, Edi Rama
miraton një master plan, njohur si urba plani, në të cilën e gjithë zona tashmë, dhe jo vetëm një zonë e vogël, parashikohet si U12, është zonë me zhvillime të reja me parametra urbane të lartë. Ky plan është miratuar me vendim të KRT-s numër 238, datë 27/12/2008, keni të gjithë firmat e drejtorëve të Edi Ramës aty. Kalojmë tek tjetri. Një nga pretendimet e tjera të rreme të SPAK ishte tymnaja se një nga gjërat që karakterizon të gjithë të dosje është që SPAK vetëm qierë të naj, për në asnjë rast nuk thot është shkelur në përmjet këti veprimi, është shkelur kjo dispozit ligjore. Hidhet të naja që klubi Partizan, klubi futbolit, nuk dihet, thot, nëse ka qënë ose s'ka qënë në planin e përhapjes. Kjo është një sociale që mendohet që tokat ishte shprënsuar nga italianët, po ajo që është liq, nuk përgënjështrohet dot me dëshmitarë. Çfarë është liq? Ndryshohet me ligj, çfarë është dekret, ndryshohet me dekret, ose forma tjera që i përcakton ligji, kështu që gjërat kur materializohen në formë të tillë ligjore, nuk mund të ndryshojnë me dëshirën e SPAK-ut. Dekretet presidenciale provojnë që klubi Partizanit, klubi futbollit nuk ka qenë kur në planin e përhapjes që prej 2004-s. Këtë gjë e certifikon edhe vetë OPG-ja e dosjes, e cila e ka lënë me shkrim në fakt të gjë në materialet e para, 20.000 faqet e para që u dorëzuan që në tetor. Dekreti presidentit është aty dhe është fare i qarë që klubi futbolit aty shërben si lokacion dhe jo si objekt, në dalim me objektet të tjera të cilat shkruen tek kolona ku shkruet objekti dhe pastaj lokacioni në gjitur. Vazhdojmë. Në rezulton një shprehje mjaft abuzive në vendimin me cilin u caktua masa arrest me burg për jam marrë Maltezin dhe masat të tjera të kufizimit liris për Sali Berishën, po që në fakt nuk u korrigjua asnjëherë nga SPAK, sikur pronarët u kujtuan për pronën mbas 2005-s. Në fakt, pronarët dhe të gjitha këto janë dokumentacione që SPAK i ka në dosje, i ka pasur që në tetor, e kanë kërkuar pronën e tyre që në 93-shin, u është njohur në harkun kohor 93-96 të gjitha familjeve, u është dhën e drejta e parablerjes në rast privatizimi, por me këto vendime njohje, ka filluar kthimi i pronës, pjesërisht, kthimi cili ka vazhduar deri në 2007-ën, pjesë-pjesë dhe për familje të caktuara si pas kërkesave të tyre. Po kështu, vazhdojmë, privatizimi i ndërtesave të klubit Partizani, i cili ishte një detyrim ligjor, dhe këtu rastin përsëri të kalit me çështjen e planit për hapjes, neni 7 i ligjit për pronat, parashikonte pronat të cilat nuk tjetërsohen, dhe ato që ishin për shumë që shërbejnë në ushtrisë, pavarësisht nga mënyra si ishte formuluar shpreha, por kjo ishte thelbi, disa prej tyre nuk tjetërsoheshin. Por kishte një paragraf tjetër që thoshte, kur këto tjetërsohen, ose futen në proces tjetërsimi, automatikisht u kthehen pronarëve. Dhe ky tjetërsim ka filluar në 2005 nga qeveria e Partisë Socialiste, konkretisht ministrat Angjeli dhe Klosi. Vazhdojmë. Ndryshe nga ajo përsëri ternaja që kërkon të krijoj SPAK, se gjoja klubet sportive funksiononin normalisht ose funksiononin, në fakt shkresa zyrtare, një pjesë të administruara në dosje, por që të gjitha të vëna në dispozicion të SPAK-ut nga ana jonë, tregojnë se klubet kanë qenë jashtë funksionit. Kush kanë qenë funksionet e klubit? Dy kanë qenë funksionet. E para, ta akomodonin përsa ishte e mundur sportin, e dyta të gjeneronin të ardhura për pronarin shtet. Këto shkresa, dhe janë disa, kjo është vetëm një shëmbu, po mund të shikoni aty firmën e Edi Ramës, tregojnë që klubi ka qënë për pjesën më të madhe i zënë nga banor informal që banonin aty. Për pjesën tjetër, e shfrytëzonin pa tagra ligjor, disa subjekte juridike private,
të cilët nuk derdhin para në financat e shtetit. Në të njëjtën kohë, shteti paguante të punësuar që mbaheshin atje për dy sport klubet. Pra, shteti nuk merr tetardë, nuk ka asnjë dëm nga privatizimi i klubit Partizani, përkundrazi shteti kur e privatizoi për godinat, sepse toka si ishte e shtetit, po për godinat arriti të marrë ato para që nuk ishin pak, ishin gati 800.000 dollarë. Vjojmë me tjetrën, e njëta gjë konfirmohet edhe nga organet të qeverisjes qëndrore, si kundër se konfirmohet edhe nga njësër dëshmitarës, që s'pak në fakt i ka thirrur për të mbështetur pretendimet e veta, por ata thonë, në rrethana të ndryshme, nga kundërshtime ndryshme, që ambientet e të dy klubeve kanë qenë të zëna dhe shteti nuk i kishte në administrim. Vjojmë. SPAC ka marrë në dorëzim vendimet e gjykatës që tregojnë që i vetmi dëm ekonomik ndaj financave të shtetit ka qenë për shkak të veprimeve të Edi Ramës, mos veprimit të Edi Ramës, i cili nuk zbardhi lejen e ndërtimit që e kishte miratuar vetë dhe përpasoi palët e çuan në gjyq dhe fituan një dëm shpërblim prej rreth 300.000 euro. Dëm shpërblim që sigurisht u përballua nga financat shtetërore. Ky fakt është bërë i qartë, janë dhënë SPAC dokumentacione, por SPAC për këtë gjë hesht. Gjithashtu, vjen, janë 350 kontrata të viteve 2010-2011 që tregojnë sigurimin e financimit të projektit nga shitjet, si dhe mbi 2 dyzina kontratash të blerjes të tokës nga Maltezit prej bashkëpronarëve të tjerë, që përbëjnë më shumë se 2.100 metra katror tokë. Të gjitha këto SPAC i ka, sepse i ka marrë nga noterët në Tiranë, ku janë lidhur kontratat, nuk i ka depozituar në dosje, nuk i quam pjesë të provave që duhet të marrë në shqyrtim, sepse këto në fakt të regojnë që të gjithë pretendimet e SPAC-ut rrotëzohen dhe përsa i përket financimit projektit, dhe përsa i përket drejtave të palëve e kështu me radhë. Unë do të jap fjalën Gencit, në fund sigurisht që çdo pyetje është e mirë pritur.